Kishla stuar lart në qel si një yll jetoja un qeshe si e marr kur ti rënkoje e pa shpirt vetëm veten doja shumë. Në fund të programit sot nuk mund mos ta mbyllim me atë që do të na ngjis për të satën herë, sa i bie Andri? Të 17-ën herë në skenën e Eurovisionit. Faleminderit të gjithëve, mirë se erdhe. Shumë të këndshme dhe me njerëz shumë pozitiv jemi të pandë. Emocione kanë filluar rrethet e garës. Faleminderit, ja tani shuan atë të garës. Okej, gëzuar. Sukses. Gëzuar. Kanë filluar sepse jemi në muajin e fundit të përgatitjeve. Kështu që kanë filluar. Si, do me thënë, qëfar në ndjesish ke? Që do dali mirë, që shdoj që do shkoj mirë? Apo kanë filluar pasigurit kush do të votoj, në qëfar grupi, në qëfar, po themi, kategorie do të klasifikohesh? Se dhe këto shortet, do me thënë, janë të rëndësishme ndo njëherë. Kanë dodur ndërko. Kjo është diçka që nuk është në dorën tonë. Ne do mundohemi të bëjmë më të mirën që të përfaqësojmë dhe njësisht vendin atje. Gjithë stafi po punon shumë fort. Kështu që besoj që do kemi rezultate të mira. Do më thënë ti do shkosh atje për të përfaqësuar vendin, do më thënë po nisesh me këtë ndjesi apo siç diskutuan edhe të tjerë këngëtar që kanë kaluar këtë eksperiencë në fund të ditës, aty është kënga dhe këngëtari dhe okay, vendi sigurisht, do më thënë po duhet shijuar në maksimum, do më thënë ndonjëherë edhe vetëm për vete, edhe vetëm për hatër të këngës. Sigurisht që un po shkoj të reprezentoj edhe veten. Por është një përgjegjësi më e madhe kur ti përfaqëson një vend dhe një shtet dhe të gjithë shqiptarët. Dhe të gjithë shqiptarët, kudo që janë, kështu që sigurisht që përgjegjësia është më e madhe dhe nuk mund të jesh njësoj sikur shkon në një festival për të kënduar një këngë ti për veten tënde. Çfarë ke më shumë frikë? Më shumë frikë kam. Domethënë ti themi përpara, domethënë që ti nxjerrim edhe ti heqim. Mundohem, faktikisht mundoj mos kem frikë, ra. Po okay, domethënë cila është ajo që është në krye të listës tani? Në këtë fazë. Në këtë fazë. Performancën duhet ta përmirësoj pak më mirë.
kemi akoma kohë për prova sigurisht. Dhe frika tjetër është kjo që the dhe vetë e votimit, si do na votojnë. Megjithatë, e kam menduar shumë gjatë dhe sado që dalim u ta shijoj shumë si eksperiencë. Okej, okay, kjo bravo, është shumë e rëndësishme. Si është kjo historia e votimit? Shqipëria është në gjysmëfinalen e dytë me Saidiu. Këndon 11-ta Angela ka një pozicion shumë të mirë. Kjo është shumë e rëndësishme. Si është pozicioni mirë? Janë disa shtete që historikisht nuk na kanë votuar. Që janë, cilët janë? Që i kemi po në gjysmëfinale. Ka shtete që edhe na kanë votuar edhe nuk na kanë votuar. Nuk janë të ndara me thik. Kur ka patur këngë të mira, sigurisht jemi votuar. Unë jam i bindur që edhe me Angelin do të votohemi shumë, sepse është gjysma e peshës së votimit e ka juria profesioniste. Dhe profesionistët do të votojnë Angelin se është një përjashtim në vokal. Dhe këtë vit, pa frikë e them që është zëri më i mirë femëror i këtij edicioni. I ke dëgjuar të gjitha dhe ky është favori i Angelës. I kam studiuar. Po, flitet shumë për Angelën. Në për ato bastoret e Eurovisionit, bukur e Angela, që janë... Sa ka indikacionet ty, sa është indikativa jo? Po, diku deri 70-90%. Po, e di pse është signifikative, sepse në momentin që një fan apo një gazetar nga Suedia, nga Finlanda, që është kaq larg kulturës sonë muzikore, e vlerëson këngën dhe Angelën, do të është një tregus. Sepse sigurisht që ne jemi mësuar të dëgjojmë muzikën e vendeve fqinje, jemi mësuar me muzikën greke, me muzikën italiane, por jo me atë suedeze dhe finlandeze. Dhe në momentin që vlerësohet, kjo është një tregues shumë i madh. Megjithatë, un jam i mendimit që Angela s'duhet ndikohet fare njëherë nga këto baste komente. Një fjalë goje. Po s'duhet sepse ne kemi qenë votime shumë lart dhe kemi dalë më poshtë, kemi qenë shumë poshtë dhe kemi dalë të 5-të, të 7-të, nuk duhet fare të ndikohet nga kjo. Unë asnjëherë nuk e rrit shumë prishmërit, jam në këndë tokë. Dgjoj, çfarë të kanë këshilluar kolegët e tua apo kolegët e tu që kanë kaluar eksperiencën e Eurovisionit, nëse ke pasur mundësi ti takosh në momentin që ke fituar festivalin dhe u mor vesh që ti do të jesh njeriu që do të çosh këngën e Eurovision këtë herë. Faktikisht po kam folur me disa nga kolegët e mia mbas fitova festivalin. Shumica më këshillojnë që ta shijoj si eksperiencë dhe asgjë më tepër. Pjesa tjetër më thotë që është e lodhshme kjo procedura drejt Eurovisionit. Çfarë duhet të kesh kujdes? Çfarë të kam? Është vërtet e lodhshme se ke intervista çdo ditë edhe. Tani unë çfarë duhet të kem kujdes e di dhe vet, që është zëri im, performanca ime, veshja ime, domethënë gjithçka duhet të jetë perfekte, mendoj unë. Kush do doje të këshillonte ose të jepte, po themi, këshillën më të rëndësishme për të shkuar në Eurovision? Mendoj që Klara Arti, sepse ai ka qenë më shumë se ne të gjithë në Eurovision. Bravo. Kështu që është i vetmi që t'i jep më shumë. Klara ja ke dhën këshillën, besoj ja ke dhën e do t'ja japësh deri ditën e fundit, do ta shoqërosh. Nuk besoj se ka një këshillë universale që zgjidh të gjitha. Ka këshilla të vogla për çdo etapë. Të përditshme. Të përditshme. Po edhe un rrallë e them këtë gjë, po praktikisht këtë vit me Angelën mund të themi që është nga vitet më komode, në mos më komodi. Pse? Për shkak të pandemisë? Gjithçka është e bërë, jo, për kundërzi, pandemia është një tmerr më vete. Atë që na ka kanë, jo, një sekond, do vazhdosh absolutisht. Jo, Klarti nuk e ndërpresim më tani në fund. Ne kemi është rritur ngarkesa për gjëra që duhet bëjmë, të cilat zakonisht nuk i bëjmë. Për shembull, kemi inskenuar performancën e Angelës si do të ishte sa më afër të jetë mundura në Rotterdam. Në rast se pandemia nuk do lejoj që Angela të shkoj. Për fatë mirë, ky rrezik nuk ekziston më. Por ama gjithë ajo gjë u regjistrua, Angela sigurisht u lodh më shumë nga të gjithë, bëri gati veshjen, u bë gati performanca skenike, ndritshim, grim, parukier, më thet thash, do të them gjithçka që është e nevojshme. Një, e dyta, kartolina. Gjithmonë bëhet në vendin që organizon Eurovisionin, ose dërgojnë një ekip xhirimi dhe e bëjnë në vend. Ne jemi duke e bërë këtu. Dhe do të them për një 2-3 gjëra Angela sigurisht që e dinte dhe mori porosi që duhet bënte disa foto, video të tjera, ka bërë të bërë disa të tjera. Do të them është rritur ngarkesa për gjëra të cilat ne zakonisht nuk i bëjmë, nuk është pjesa jonë. E kuptoj. Ndërsa këtë vit kemi për detyrë të bëjmë. Do të jetë me publik këtë vit, si është vendosur? Do jetë me 40% publik. 40% publik. Po. Do të them po besoj festivali do të ketë për masat e tij normale. Do duket normal. Unë kam përshirë në festivali do ndiqet më tepër nga çdo vit tjetër këtë vit edhe avniu besoj. Këtë thash. Ka të njëjtin mendim me mua. Nuk do të ketë në skenë shumë njerëz. Kryesisht do të dominojnë këngëtarët. Do ta ndjekim të gjithë. Por me që është pandemi dhe s'ka ndodhur gjë 2 vite, gjithandej në për botë, jo vetëm në për shtetet që e transmetojmë, unë mendoj që do të jetë spektakli më i shikuar dhe më i analizuar. Ju jeni bërë gati ndërkohë, ande nga Maqedonia? Ne jemi bërë gati, ne kishim disa skandale pak më parë biseduam.
Ne jemi bërë gati, po nuk di, nuk di, jemi të mendimi të shkojmë, a të mos shkojmë. Sa? Këngëtari do shkon me një shef delegacion, me një head of press. Po unë edhe shefja, ende jemi stand by, me që do jetë një loj karantini, më sta frikoj. A, e, ku, e kuptova. Jo, Angela e di se ka element kretar delegacioni. Kush është ky kretar delegacioni? Ky është një Andrej. Edhe javniut. Edhe javniut, absolutisht. Problemi është që 13 ditë atje do jenë realisht të gjitha delegacionet janë të karantinuar. Duhet bëjnë testin përpara se të shkojnë ditën tjetër në prova, po dhe me të të drejtën ne kemi kundërshtuar këtë gjë. Smuret me Covid, sepse nuk del në sken. Domethënë nëse një antar i skuadrës së tënde smuret me Covid, ti nuk del në sken. Është gati e gjiruar kënga. Po hapërisht të gjitha kanë kaluar. Po kështu që nuk. Domethënë në grupin tonë kemi kaluar. Jo, vazhdo. Kualifikohet, por transmetohet. Po shkon nuk jese. Të gjithë shtetet kanë obligim të ngjirimin në vendin e tyre. E kuptoj, që të për çdo rast, po themi të minutës fundit që edhe mund të mos të merret parasysh. Edhe ne kemi kundërshtuar këtë gjë, se kjo është e rëndësishme të thuhet, sepse boll kanë ngarkesat emocionale të performancës në skenë këngëtarët, edhe kjo kufizime të tilla, domethënë janë të tepërta. Edhe jemi ende në negociata me organizatorët që të krijohet një farë lehtësie që në qoftë se duan të dalin diku përmtepër që është femër, do të dalit bëj shopping, është antistres, do të dalit të pi diçka, të hajt diçka, është mos e normal janë. Ketë mundësi do me thënë të jetë lirë stresin, deri diku. Por për fat të keq deri tani kemi dështuar me sukses, janë 13 ditë karantinimi plot, dhe kështu që Angela duhet ta marrë me shumë sportivitet. Ja, Angela do ta lëri zërin pushim të paktën edhe nuk do të lodhet fizikisht. Por mua sikaj që mos zëri asnjëri nga ne Covidi. Po, se kemi kaluar. Kjo është shumë shumë e rëndësishme. Megjithatë, e ke frikë atë ditën e performancës se si do të, domethënë si do të filloj të komentohet në Shqipëri? E ke parasysh atë momentin kur të gjithë kanë celularin në dorë, rjetet sociale dhe bëjnë nga një status të mirë ose shumicën e rasteve në përgjithësi të gjithë japin mend, të gjithë bëhen specialist, edhe kjo është një gjë që i kanë ngarkuar në përgjithësi këngëtarët që kanë pas këtë role dhe këtë pozicion. Deri diku do thoja, nuk është nga frikat e mia më të mëdha kjo, unë thjesht dua që të jap maksimumin atje. Pastaj njerëzit si zakonisht, ata që kanë për të folë keq do flasin keq, ata që kanë për të folë mirë do flasin mirë. Kjo është një gjë që më ndjek 20 vitet e fundit që jam në skenë. Jam mësuar domethënë se kolegët kanë për krau apo ke parë më shumë njerëz që mund të jenë bërë xheloz, domethënë kanë atë që ta shohim me sytë e mi nuk e kam parë. Por shumica më kanë për krau. Shumica të kanë përkrahur. I ke zgjidhur gjitha detajet, veshjen, detajet e tjera që do të kenë të bëjnë me performancën skenike? Po, shumicën po. Drejta se rrugë jemi për të përfunduar gjitha. Okej. Okay. Kush do të jetë ai njeriu që diskutuam pak përpara që do të kuroj performancën skenike të Angelës? Ato është e mira ta thotë Angela. Okej. Okay. Po, unë do të them vetëm parantezën që është një nga emrat më të njohur të Evropës, që bën content producer, dhe më producent e aktit. Mm-hmm. Absolutisht është krye fjalë në Suedi. Edhe është një emër të cilin kur Angela e bëri publik, pati reagimin e gjithë medjave dhe fansave që merren në Eurovisionin. Tani jemi të fotë Angela. Kush është kjo? Sasha and Jean-Baptiste Group, të cilët e kurojnë performancën time. Si mbritet deri tek ata? E kontaktuam me anë të emailit dhe vendosëm që të bënim një bashkëpunim. Ishte e thjesht, do me thënë të kryoj bashkëpunimi? Ishte e thjesht, do të thoja, sepse ajo pikën kryesore që kishte ishte që t'i pëlqente kënga. Kënga i pëlqeu? Kënga i pëlqeu, më pasu diskutuam pjesë të tjera dhe ram dakord që do e bëjmë bashkë. Këtë do të marrësh me veta? Do me thënë këtë do të marrësh me vete përveç ekipit, përveç delegacionit, një njeri që ti do të doje ta kishe për suport emocional, moral. Këtë vit është shumë e vështirë për të marrë me vete njerëz që të të bëjnë suport moral, duhet marrë vetëm njerëzit që ty të bëjnë një punë të caktuar. Por fati im i madh është që gjithë skuadra që un kam me vete më bën suport moral. E kuptoj. Domethënë e ke zgjidhur këtë pjesë. Un jam shumë adhurues i madh i Angelës. Edhe të kam thonë edhe përpara, domethënë jam për mua kjo është një prej këngëtarëve më të mira shqiptare ndonjëherë. Faleminderit shumë. Po mirë, do të bëj një pyetje. Po. Angela sigurisht të pëlqen edhe është e preferuar. I pëlqen gjithë, është kjo që më thamë unë është kënga, pëlqen absolute. Absolute. Po, e ka një natyrshmëri, nuk është stili, nuk është ajo që më intereson mua në muzikë, okay, të mirën vesh. Po nuk është se nuk më pëlqen. Mendoj se është një këngë natyrshme që e ka një refren të mirë, ka një strofë të mirë, ka një histori të thjeshtë,
po për te i kësaj, për te i kësaj, që adesht edhe mirë që më pyte për këngën, se po du me folë për Angelin, ma shumë se për këngën, që adesht ta me thonë është, pse e du shumë, se është aqë absolute si këngëtarë, është aqë fuqishme, në gjitho aspekt, dhe me thonë teknik, artistik, që nuk është e rëndësishme që aknonë. Nuk është e rëndësishme çfarë këndon, domethënë. Është nga këngëtarët të rralla që të bën me harru përmbajtjen. Sepse cilësitetet e saj si performuese, domethënë, e te kalojnë këngën edhe ti mundesh me u kënaqë edhe me një këngë konkret medio, edhe s'po them se kjo është e keqe, mos më keq kuptoni. Jo, e kuptoj, kuptoj kontekstin. Nuk jam të fol për këtë këngë. Po është një këngëtare e cila të bën me harru gjithçka. Kur e kum pa, më thon kjo që nga top. Edhe prej asaj dite. Okej, unë do ikë vetëm me Gencin në Eurovision. Gencin ta japim me vete, domethënë e ke. Suport moral, çfarë problem? Ka gazuar me dy maska këtu. Mbas këtyre gjërave që tha tani unë. Dhe vërtet ndihmojnë shumë fjalët e mira në këto momente. Do vetëm mbaj afër vetëm njerëz që thon fjalë të mira dhe njerëz që të japin energji pozitive. Nuk e di nëse je kështu tip supersticioz dhe ke gjëra që të cilat do t'i marrësh me vete. E ke përcaktuar paketën e sendeve që do marrësh me vete për fat? E kam me vete, një kam qaf dhuratën e prindërve. Okej. Okay. Këtë unazën që nuk e heq asnjëherë. Okej. Okay. Edhe këtë bërzullukën që ma dhuruan së fundmi. Okej, po mirë, e keni të kompletuar këngëtaren. Edhe besoj, dhe me thënë, dhe shpresojmë absolutisht që Shqipëria këtë herë të paraqitet denjësisht, pastaj shkojmë në finale, apo në 5, apo në 7, apo fitojmë Eurovisionin që ka pak gjasa të ndodhë. Unë kjo besoj, ka pak rëndësi. Unë besoj në krahasim me Gencin, pëlqeu çfarë foli, po unë Angelen e njoh që nga fillimet e saj dhe e kam përcjell në kontinuitet karrierën. Avni është nga parë që ka shkruar tekste për këngët e mia. Kështu që, kështu që më pëlqen qetësia e kësaj vajze, durimi siguria i kësaj vajze, shpirti i pastër i kësaj vajze dhe unë besoj që kjo do të jetë nga të vetme që nuk do të ketë probleme me me delegacionin. Do është tjesht dëgjuese e mirë se nuk janë vetëm 3 minutat në skenë, po ka shumë gjëra tjera. Që unë besoj që ti do i bësh si vajza me e mirë dhe unë Angela shpresoj në suksesin tënd. Megjithatë, nderoj nga zemra. Do të pasi kur se Angela do të jetë do të jetë finale. Do të thej traditën e traumatizimit këngëtarëve shqiptarë. Jo, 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 jo. Shqipëria të shpresoj, ne të shpresoj. Ka qenë shumë e suksesshme. Po, po, ashtu është. Un besoj që Angela do futet në finale dhe do plasohet lart. Do t'ju pres në studio, më njëherë pasi të ktheheni nga Eurovisioni. Sido që të shkoj ajo performancë për të vërtetuar si do të jenë marrëdhëniet tuaja mbas Eurovisionit. Gjithsesi, unë dua ta mbyll mbrëmjen e sotme me Reanu dhe Simpatico Band dhe me një këngë që është një ndër ato këngët që ka bërë historinë e Eurovisionit, është Nel Blu di Pinto di Blu e Domenico Modugnos. Përveç këngës ABBA dhe ma kujtohet Waterloo, është një nga këngët që është replikuar më shumë në historinë e Eurovisionit dhe sigurisht është një këngë që e dinë të gjithë, po pak shumë pak njerëz e lidhin atë me Eurovisionin. Nëse e keni gati, unë them të bëjmë një gëzuar, t'i urojmë Angelës suksese dhe unë do t'a bëj gëzuarin me zhveps tani në fund, sepse kam pyrë mjaftueshëm verë, po gjithsesi besoj vlen. Faleminderit të gjithëve që ishit me ne. Sukses Angela. Gëzuar. Faleminderit. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. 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 Sukses. Gëzuar, gëzuar. Gjirojnë duke gjiruar.